janë të vegjël e nuk kanë të drejtë vote. Me gjithë këtë, nipat e nën kryetarit të Podujevës në Gjmir Udarit, erdhën bashkë me të në shkollën Naim Frashëri, pasi gjyshin e kanë kandidat për kryetar komune. Anise nuk kanë për të hedhur votë, që të dy dezinfektojnë duart, e më pas vazhdojnë rrugën deri në klasë, ku do të kontrollohen edhe duart. Bashkë me ta, Udari shkon deri tek vendi ku ka për të zgjedhur një numër, ndërkohë që votën nuk e fut vetë në kuti. Pas i kreu votimin, Udari i la nipat e umor me punët e partisë. Dikur pas dite, gjeti kohë për të pi një çaj në njërën nga çajtorët e Podujevës, bashkë me ministrin e brendshëm Agim Velion. Dukemi shumë të relaksuar, kjo është një shenjë që dëshmon që ne punën tonë e kemi kryer. Ishim në shtabin zëdhor të LDK-s. Ish kryetari Agim Veliu, edhe pse në ditë zgjedhjesh, nuk kurseu kritikat për kundërshtarët. Problemet më të mëdha, kisha me thonë, janë me këto lajme të rreme që po publikohen nga dhe vendosja në për portalet e tyre për sondazhe të ndryshme. Pa ne për e fëmi, i vetëm me gruan shkoj për të votuar edhe kandidatin nga radhët të lëvizjes vetë vendosje Shpejtim Bulliqi. Prej vendlindjes së tij në fshatin Lug, Bulliqi pati disa fjalë për banorët e komunës që synon të bëhet udhëheqës. E dhash votën për të ardhmen e komunës tonë, për të ardhmen e qytetarëve tanë, prej nga i ftoj gjithë qytetarët e komunës sonë që të dalin mirë masovike sot në to zhjede. Pak më shpejt se kundër kandidatet u tregua AI i PDK-s Naim Fetau që duket se me zipriste për të votuar. Me gjithë këtë, kë nuk e kryen obligimin pa i përshëndetur komisionerët. Pas kryerjes së procedurave, Fetau thoret qytetarët të mos votojnë për figura si që quajti kë të konsumuara. Zhjedet lokale janë të rëndësis më të veçan për qytetarët e komunës së sato nacionale, sepse këto prekon drejt për së drejti interesat e qytetarëve. E qytetarët që dolën këtë të diel për të hedhur votën e tyre, nuk janë fort optimist se qyteti i tyre do të jetë më mirë pas zgjedhjeve. Priti si gjithë një, një shumë ndryshime, por besoj që ka më qenë më mirë. Veç se dikush tjetër doli bashkë për këtë arsye. Vallahi veç për ndryshime kemi dalë, edhe do të më ndryshuhet diçka po dieva pa tjetër. Ka dhe të tillë që bën goxha rrugë deri në Kosovë, vetëm për të votuar. Ju mrit në Gjermani, ju morë dhe ekstra për me votu për ndryshim, dhe ishalla me morin shkollim këta popullësia këto. Mbi 87.000 lapjam patën të drejtë të vendosin emrin kandidatit që do të qeverisë vendin e tyre.